E ftuar në studio është me mua Ervina Halili. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Fillimisht të doja që të ndaje me ne dhe me shikuesit tonë çfarë është rilindja, çfarë do të thonë ka kjo për Kosovën. Atëherë, më njëherë mbas luftës së dytë botërore në Prizren hapet rilindja me 12 shkurt të vitit 1945, sepse normal Prizreni atëherë ishte qendra, ishte si një lloj kryeqyteti i Kosovës. Bëhet fjalë më njëherë, do të thonë mbas luftës së dytë botërore, kur e dim që edhe Kosova edhe Shqipëria po përballeshin me një luftë ashtu quajtur në atë kohë antifashiste. Në fillim, Rilindja ishte vetëm si organ i Partisë Komuniste Jugoslave, por ma vonë ajo u përmbys dhe ishte enti kryesor i botimit në gjuhën Shqipe, sepse ishte e vetëmja gazetë, i vetëmi shtyp në gjuhën Shqipe në Kosovë. Ajo kaloi në Prishtinë, minjëherë në vitet e 50-ta, dhe u bë në një farë forme, u shëndrua në një ndërmarje të madhe shoqërore me 7 ente të botimit, me shtëpin botuse, revistat, me shtypshkronjen e saj, dhe mori librin shkollor dhe përkthimet nga gjuhë të huaja, botimet nga Shqipëria, dhe ishte thjesht i vetmi botim, ose i vetmja ndërmarje e cila botonte në gjuhën Shqipe në Kosovë. Kështu që për këto 75 vite në një farë forme e markoj ose e përcaktoj identitetin intelektual të shqiptarëve në Kosovë. Ju jeni autorja e një arkivi virtual. Sa kohë ka që është hapur ky arkiv? Ku mund ta gjejnë të gjithë ata që duan të mësojnë më shumë për rilindjen? Ky arkiv është koleksionuar për disa vite me radhë, është koleksionuar për rreth 9 vitesh, thjesht për faktin që shumë nga këta autorë, të cilët ishin mbledhur si komunitet Rilindja për disa vite, si që ishin Musa Ramadani, Anton Pashku, Azem Shkreli, Esat Mekuli, Eteki Dervishi e tjerë, ishin një komunitet të cilit vepronin brenda Rilindjes dhe të cilit në një farë forme e kishin mbajt identitetin kulturore dhe intelektual të Kosovës, por që pas shkuarit së tyre nga kjo jetë, ata nuk është se kishin një arkiv të tyre dhe me kalimin e kohës unë thjesht në mbledhja materialet arkivore të tyre si koleksionuse pasionante. Dhe me trashëgimin kulturore pa kufi, para një viti, vendosim që këta arkiv që unë kisha thjesht ta bënim një lloj arkive virtual, me mundësin që në të armën kjo të shëndrojnë në një muzej real i vetë Rilindjes, duke marë parasysh që Rilindja fillimisht u mbyll në vitet e 90-ta, kur u mbyllën edhe institucionet e Kosovës, u mbyll administrata e Kosovës nga regjimi sërb, u mbyll edhe Rilindja, dhe pastaj Rilindja u hapë përsëri, sepse ajo u shëndrua në Bujkun, në një gazetë tjetër e maskuar në Bujkun, por pastaj Rilindja thjesht u mbyll përsëri në vitet 2002 mbas luftës nga UNMIK-u dhe hyri në administrimin e Agjencionit të Privatizimit të Kosovës. Dhe edhe ndërtesa Rilindjes, e cila është 18 kaqsh, një ndërtesë jashtëzakonisht e madhe, tërsisht u mor dhe u shëndrua në diçka tjetër dhe makinat u shetën. Dhe ishte ideja që të riblehen makina dhe të shëndrohet në një muze të shtypit në Kosovë, duke marë parasysh që ishte i vetmi shtyp i cili përcaktonte në një farë forme për mes të cilit përcaktua historia e luftës së dytë, pas luftës së dytë botërore në Kosovë. Çfarë përmban ky arkiv? Çfarë materialesh keni mundur të mblidhni? Ky arkiv përmban gjithçka që nuk do të mund të përmbante një arkiv institucional ose një arkiv zyrtar i një shtypi në Kosovë. Do të thonë përmban fototekën, videotekën, dokumentat dhe audiotekën e këtyre shkrimtarëve të Rilindjes, duke marë parasysh që Rilindja kishte gazetën, unë jam përshëndruar në shtëpinë botuese të Rilindjes, që do të thotë se jam përshëndruar më shumë në shkrimtarët e kësaj periudhe, do të thonë në shkrimtarët e Kosovës të periudhës të vitit 1945 deri në 99, dhe përmban fotografitë e tyre, videot e tyre, ku ata ka marë pjesë kryesisht në për intervistat të ndryshme në Kosovë, dokumentet, dorëshkrimet dhe audio e tyre. Si mund të gjejmë të gjitha ta që duan të shikojnë? Kjo është arkivi online, do më thonë është online, arkivi virtual është online, ende nuk e ka marë për masën e një arkivi të vërtet, është më shumë arkiv muzeal, është arkivi rilindja.com,
është në proces e sipër, thjesht po mbushet, por me shpresën që një ditë do të jetë një arkiv i vërtet, një arkiv muzeal ku njerëzit do të mund të shkojnë dhe të hulumtojnë brenda tij. Ka njerëz që në këtë kohë 3 muaj në Muzgaboj ka që është bërë i aksesueshëm. Ka njerëz që e vizitojnë? Ka të interesuar? Sidomos studiusit e historisë, të cilët nuk jetojnë në Shqipëri dhe në Kosovë, sepse kanë shumë të rëndësishme çastjen e në historikun e rilindjes për shkak të viteve 45 deri 90 në Kosovë dhe në Ballkan në përgjithësi, dhe është shumë e lehtë ta njohësh këtë histori përmes shtypit në Kosovë, sepse shtypi në Kosovë dhe në Ballkan atko ishte si organ i kryesisht i partive socialiste dhe i partive jugoslave, dhe ma vonë u përmbys në përqëllime kombëtare e tjerë. Kështu që është, me që ne kemi shruar edhe historikun, ne keni aty në platformë të arkivrilindja.com të pjesa e rilindjes, se cili shkrimtar ka portofolion e ti, dhe rilindja gjithashtu ka portofolion e saj dhe ka historikun e saj, dhe më shumë janë të interesuar për historikun e rilindjes, sepse deri në atë kohë ishte, deri në kohën kur doli, ishte i panjohur për lexuesit. Faleminderit shumë që ishe me ne dhe shumë suksese. Faleminderit shumë për ftesën.